që kërkojmë që të paktën të kemi të drejta tona, të paktën të kemi kohë kur të pushojmë, sepse në qershor kemi sezonin e provimeve, në gush kemi 25 ditë që duhet të mbajmë për praksën dhe përsëri sezoni i provimeve. Nuk kemi asnjë kohë të lirë. Të paktën kërkojmë që të kemi kompromis dhe të kemi mirë kuptim që edhe ne të paktën të na plotësohen disa kërkesa. Kërkesa tona është të paktën që jemi fakulteti vetëm që kalojmë një provim shtetënor për të dalur viti i tretë, do me thënë semestri i pestë. Jemi fakulteti i vetëm, gjë që nuk është normale dhe nuk ekziston asnjë fakultet tjetër. Kërkojmë që të paktën ti provim të jetë për të vlerësuar studentin dhe jo për të qenë kush për ta kaluar vitin e tretë. Kjo është arsyeja kryesore e protestës. Kemi mbështetje nga shumica e profesorëve të cilët